Dhe shemë, me që ndalet tek aksionet jashtë parlamentit, nuk di, mos gaboj, sot java keni mbledhje kuvendit, Partia Demokratike, Po, pjesa e respektimit? më datën 20 orë është mbledhja që Çfarë do ndodhë këto vende? Shiko, si mbledhje, si kuvend, është një kuvend i cili është shtatuar, i cili vjen mbas rezultatit që patëm në zgjedhjet lokale, ku kërkohet një votë rikonfirmimi ose jo për kryetarin e partisë. Ky është thelbi kryesor i kuvendit. Pastaj padyshim do ketë diskutime tjera politike. Për situatën, patjetër. Për gjendjen, padyshim për këto gjëra, por elementi statuor i mbledhjes së këtij kuvendi është një detyrshmëri për të votuar apo jo kryetarin e partisë në një votim konfirmimi apo jo mbas rezultatit të zgjedhjeve lokale. Kjo është. Dhe këtu ka qenë dhe vendimi që është marrë dhe në këtë mënyrë po ecet në praktikën e këtij kuvendi që është kuvend kryesisht statuor. Ju kuptoj. A zëshiu, do doja në fakt pak më herët gjatë momentit që u shkëputëm, unë dalë të një lajmë që Rama që ujtë absurd vendime gjukatës kushtetuese, me që jeni mjekë dhe duhet ndalën pak të kjo, për pezullimi i ligjit, që të duron dhe mjekët dhe që ndronin 5 vitën Shqipëri. Qfar, si e shini vendime gjukatës kushtetuese? Për mua absurd ishte ligji që kalohja Soldi Rama, për punë të detyruar mjekëve studentet fisis më zvorimit fakultetit, 5 vjetë. Ajo ishte absurd dhe ishte kundërshtim me parim të drejtës, të demokracisë, të drejtës punësimit, të lëvizjes së lirë, të drejtës për kualifikime të mirëfillta të mjekëve të rinj. Shiko, ai ligj ishte një ligj tipik bujk robërie, kemi realist. Ishte një ligj tipik i cili arrogant, i cili unë nuk e di ndodhi, unë po ju siguroj një gjë që edhe gjatë komunizmit në Shqipëri as i ka shkuar në mendje njeriu të vendosë ligje të tilla. Ishte drejt ishte një gjë absurde fare që u realizua. Vendimi i gjykatës kushtetuese, unë mendoj që u mor pozitivisht, vetëm jam i bindur që u mor mbas protestave të mëdha të studentëve. Ishin protestat e studentëve, të cilët erdhën në rritje, erdhën në shtim dhe që do shpërthenin shumë më tepër nëse nuk do ishte një bllokim i atij ligji, dhe që unë jam i bindur tashmë ai bllokim i ka hapur rrugën absolute edhe zërimit të ligjit në tërësi. Pra, ishte lëvizja studentore e cila krijoi kushte që ai ligj të bllokohet. Në këtu do nxjerrim mësime të mëdha. Që janë lëvizjet popullore, lëvizjet e njerëzve që detyrojnë institucionet, qoftë institucionet e drejtësisë, të ndërmarrin hapa dhe vendime që bien ndesh me parimet e demokracisë, siç është ky vendim dhe që unë për mendimin tim unë e përgëzoj ata që morën të vendim. Në absolutë, pavarësisht se ishte, unë jam i bindur që çdo gjë u bën në presionin e lëvizjes së madhe studentëve dhe të dini regjimet kanë frikë nga lëvizja studentore. Okej, me që regjimet kanë njerëz që kanë frikë nga regjimet studentore, nga lëvizja studentore, jeni të qartë.